Sio. Përshëndetje, edhe mirë se ju gjeta. Përshëndetje, mirë se erdhe. Po, pjesë se unë di që e ke shumë të zënë të hëndën edhe javën. Po. Megjithatë, ne nuk mund të flinim pa ju bërë një vizitë juve për gjithë këtë histori suksesi. Dolemi këtu? Tu. Okej, faleminderit. Ku do të ulem unë? Ja, ulem. Zotë Javni, si lindi e gjitha kjo? Si e ndërtove? Duam të dim fillimin. Flasësh për fillimin pas 25 vitesh që ke vështirë. Sepse kur atëherë kur Shqipëria kishte vetëm një kompani shtetërore sigurimesh, dhe natyrisht që të merri ndërmarrje idenë për ndërtuar një kompani tjetër private sigurimesh, nuk ishte një hap i lehtë, ishte i vështirë, sepse mungonin shumë gjëra. Mungonte kapitali, mungonin njerëzit, mungonte eksperjenca dhe kultura e shqiptarëve, e cila vazhdon akoma. Dhe natyrisht ta ndërmarrësh një supermarket të tillë do shumë vullnet, shumë përgjegjësi. Kështu që së bashku me 5 miqtë e mi, që atëherë punonim në atë kompaninë e parë shtetërore, vendosëm ta krijonim një kompani private, që është Cigali, dhe të krijosh një infrastrukturë dotore të shtrihesh në gjithë Shqipërinë për pak kohë dhe të arrish për një vit apo dy vite të kapësh 30% tregut që nga ajo kohë vazhdoi ta mbaj, do të thotë që ka pas një magji shumë fort, e cila ka qenë bashkëpunimi me stafin, me njerëzit e afërt dhe natyrisht besimi që krijon klientëve. Kështu që do thoja që në një emision nështë sa do i gjatë jetë në shumë vështirë të përshkruash se çfarë dhe si lini kjo ideja, sepse ideja është diçka tjetër. Eksperienca ime në kompaninë shtetërore duke kryuar në të kohë departamentin e marinës, sepse unë vi nga marina, dhe duke drejtuar Tiranën për dy vite, më dha mundësin që të kryoja eksperiencë dhe pastaj të krijoj edhe kompani. Pra, tani pas 20 vitesh, natyrisht që është e lehtë të flasësh, por vështirësitë para 20 viteve kanë qenë nga më të ndryshme, nga më të mëdha. Të përballesh me një kompani shtetërore që kishte 15 milionë dollar kapital dhe të fillosh një kompani me vetëm 400 mijë dollar dhe sot të jesh 100 fish i asaj, do të thotë që puna ka qenë e jashtëzakonshme. Fillosh me 5 veta dhe të kesh 1200 veta në staf. Fillosh me një kompani të vogël dhe të kesh 7 kompani sigurimi sot në Shqipëri, Kosovë dhe Maqedoni. Është histori e gjatë, nuk mund të përshkruhet për pak minuta. Megjithatë, jo të gjithë e dinë që ju nuk jeni vetëm në krye të një kompanie sigurimesh. Jeni një person multidimensional, edhe jeni në krye të Federatës Basketbollit, jeni konsul i Japonisë, gjithashtu jeni shtrirë edhe në biznese të tjera me makina të ndryshme emrin. S'po ja bëjmë të ditur. Si është që ti bësh të gjitha? Okay. Shqipëria natyrisht sot flasësh për biznesin është çik e letë, por asnjë nuk përpiqet, as media dhe as politika nuk shkon atje kur ka filluar biznesi në Shqipëri. Shqipëri biznesi ka filluar nga minus, jo nga zero. Dhe gjithë shqiptarë që sot janë biznes, kanë qenë kolegë, miq, shok, me cilët takoheshin, pini kafe. Tani gjërat janë ndarë sepse secili është futur në llogorin e tij dhe drejton biznesin e tij, sepse bizneset janë rrit, janë më të konsoliduara, kanë më shumë punë, vështirësi. Por në ato kohra, natyrisht që ne takoshim shumë më shpesh, sepse ashtu ishte edhe situata. Pra, ne kishim filluar nga minus dhe po ngrieshim për shku ke zero dhe të ngrieshim që biznesi të arrinte diku ku duhej. Janë me dhjetra që janë së bashku me ne, që ecin, shumë të tjerë kanë lënë rrugën e biznesit, për shkaqe nga më të ndryshmet, shumë të tjerë kanë dështuar, shumë të tjerë kanë arritë maja shumë më të larta se ne. Dhe natyrisht që them që klima ose ajo që secili nga bizneset ka bërë dhe ka hecë është një klim e veçantë. E ndodhur përballë sfidash nga më të ndryshmet. Sfida politike, sfida biznesi,
marketingu, si përmarje, dëshirë për të ndërtuar, dëshirë për të përshtatur kohës, dëshirë për të bërë diçka për vendin. Dhe të gjitha këto së bashku kanë krijuar atë një klasë të bizneseve të cilët unë i dua dhe i respektoj, dhe natyrisht që i kundërshtoj ata që i etikojnë, i etiketojnë, sepse janë njerëz që kanë bërë sakrifica. Nuk mund të jenë të gjithë biznesmen dhe nuk mundet që të pengohen ata që duan të bëjnë biznes. Biznesi dhe biznesmeni kanë një natyrë të veçantë dhe njerëzit që merren me biznes do thoja që janë njerëz që i përkasin një fushë të caktuar, ashtu siç e përkasin dikush i përket artit, dikush i përket muzikës, dikush i përket pikturës, dikush edhe biznesi është talent. Nuk është. Ju si arrini të bëni të gjitha, zotë punar? Nuk është talent, absolutisht që ka diçka të veçantë dhe ka diçka që të motivon. Në qoftë se ti ke krijuar një biznes dhe vazhdon të ecësh, natyrisht që sipërmarrja jote kërkon që ti jesh i gjithanshëm, ti jesh kudo, ti jesh i pranishëm, pra ti jesh edhe konsul, meri, ti jesh edhe president i basketbollit, siç jam, ti jesh edhe antar bordi i dhomës tregtisë, dhomës amerikane apo dhomave të tjera tregtisë, ti jesh aktiv në jetën sociale, të ndihmosh, të mbështesësh arsimin, të mbështesësh artin, të mbështesësh kulturën, ti jesh i pranishëm në të gjitha fushat e jetës, sepse nëse nuk je i pranishëm dhe nuk je prezent, atëherë do humbasësh diçka dhe kjo prezencë të bën që ti jesh edhe më aktiv dhe ti jesh më i përfshirë në jetën e përditshme, ti jesh pranë njerëzve, ta njohësh secilin dhe natyrisht ta mbështesësh secilin. Profesioni im është profesioni i parë im është kapiten, anije. Duke qenë një profesion i tillë, do të thotë që ke aftësi të një lideri. Do të kesh shumë aftësi, sepse një kapiten anije është si një kryetar shteti që lëviz me shtetin e tij nga një breg në një breg tjetër, me flamurin kombëtar etj. Dhe emri i kompanisë Sigal është ndoshta edhe i rastësishëm. Kur unë isha dikur në një anije dhe thirrja nga një anije në një anije tjetër, Sigali i thriste kapiteneris që duhet të ankorohem dhe unë këtë emër e fiksova dhe e krijova dhe vendosa emrin e Sigali që po a them vetëm juve. Por e vërteta kjo është, dhe a dit lini emri Sigali, ishte nështë fundi i vitit 98, dimër, kur vendosa që tishte kjo emër. Sigali dhe ideja tërë ishte siguracion e albaneze, sigurim, por Sigali është edhe pulbardh në anglisht. Ka, dhe më thënë, është kuptimi i detit dhe shumë anije mbajnë të emër. Si të qoftë, duke krijuar këtë emër dhe këtë mundësi bën që unë të dëpërtoja dhe të isha i pranishëm në jetën e përditshme. Nuk është e lehtë, ta thash në fillim, që të bësh biznes, nuk është e lehtë që të mendosh dhe të krijosh, nuk është e lehtë që të jesh i pranishëm kudo, por duhet shumë përpjekje. Duhet punë dhe puna ime e fillimit ishte dhe vazhdoj të jetë nga ora 8 deri në 10 darkës e përditshme, sepse klientët janë të përditshëm, njerëzit duhet të jenë të drejtohen çdo ditë, njerëzit duhet të trajnohen çdo ditë, njerëzit duhet të kuptojnë motivin dhe ku do shkojnë. Dhe aq më tepër duke qenë me këtë profesion, duhet rrish në orën e komandimit, sepse kështu i themi ne, por duhet të shkosh edhe në fundin e anijes, ta prekësh dhe kallumën sepse mund të futet ujë dhe mbytesh. Kështu që ka qenë një histori jo e lehtë, një përpjekje jo e lehtë për të realizuar atë që është arritë në bërë dhe natyrisht jam i kënaqur, sepse në këtë periudhë ka qenë kompania e parë Sigali që futi investitorë të huaj. Në vitin 2003 ka qenë fondi amerikan, pra Departamenti i Shtetit të Bashkuar të Amerikës, blev aksionet e para, ishte investitori i parë në Sigal. Pastaj në 2007 arritëm që të jemi pjesë e një nga grupet më të mëdha në Europë, që është Unika. Do të thotë që Sigali tashmë ka ndërtuar një strategji dhe ka një urë të jashtëzakonshme, mbrojtëse dhe komunikimi me gjithë klientët shqiptarë. Dhe do të them pamburri që Sigali është pjesë e Europës, sepse është pjesë e një kompanie të madhe europiane, që aplikon të gjitha standardet që sot aplikon Europa në sigurimin dhe mbrojtjen e interesave të investitorëve dhe konsumatorëve në gjithë Europën. Ka pasur një moment që ke dashur të lësh gjithçka dhe që ke thënë u lodha, s'mundem?
Jo një moment, mund këtë në 10 momente. Dhe shpesheri them stafit tim ngushti, them, do isha shumë i lumtur se kur tisha në vendin tu, du dikush tishin në vendin tim, por me të njëtë atë kushte që unë sile me ju dhe ju të sileshi me mu, sepse biznesi nuk është aq sa duket dhe njerëzit e mendojnë sikur këto që janë biznes ecën çdo gjë vaj. Jo, vështërsitë e biznesit nuk i njeh asnjë. Prandaj edhe kjo mënyrë, kjo megalomani e këtyre njerëzve që përdoret sot nuk pëlqen fare. Biznesi është gjithmonë me një ngarkesë të jashtëzakonshme, me një dhe ngarkesat janë të gjithanshme, duke filluar që nga konkurenca, që nga drejtimi, që nga marrëdhëniet me administratën shtetërore, marrëdhëniet me strukturat e ndryshme që janë, dhe të cilat ngarkesa bien mbi biznesin dhe biznesmenet. Pra, vështërsitë janë të shumta, sepse biznesi kur filloi nuk ishte ky që është sot. Dhe natyrisht që në drejtimin e kompanive që nga fillimi janë bërë gabime, janë korrigjuar, janë ndërtuar. Dhe sot natyrisht biznesi ka një natyrë tjetër, ka një fizionomi tjetër, por që nëse ndërtojmë një ekonomi tregu, atëherë biznesi është ai që krijon vende pune, nuk është shteti. Biznesi është ai që krijon të mira materiale, nuk është shteti. Biznesi është ai që krijon hapësirë, nuk është shteti. Biznesi është ai që propozon reforma, nuk është shteti. Shteti është zbatues, shteti është një ndërmjetës që duhet ta luajë rolin e dur, në mënyrë që biznesi të ecë, të krijojë, të promovojë, të prodhojë. Dhe atëherë do kemi një mirëqenie më të mirë. Fakti që sot vendet e mëdha të zhvilluara, zakonisht shqiptarët gjithmonë përmendin Amerikën, sikur ne jemi një kombi i madh, ne jemi kombi i vogël. Dhe natyrisht që duhet krahasohemi me vendet vogla. Pra, sikur ne të promovojmë biznesin dhe të krijojmë mundësi që këtu biznesit të lulëzojë dhe të ketë hapësira të domosdoshme, hapësira të kontrolluara, atëherë natyrisht që do ketë shumë pak papunësi, do ketë shumë pak njerëz që mjerisht duhet të largohen, do ketë shumë pak njerëz që do kenë do rrinë tek dyert e shtetit për shkuar për të gjetë një mjekim. Do ketë shumë pak njerëz që kanë kohën për pensionin sepse do jetë ndërtuar reforma e pensioneve dhe njerëzit do kenë dy pensione, një shtetëror dhe një privat. Do kenë mundësi që të vizitohen tek spitali privat dhe shtetëror, nuk do shkojnë të blejnë ilaçe analizat në spital siç blejnë domatet në dyqan, po do jenë të siguruar dhe do të funksionojnë. Pra është një sër gjërash të cilat janë të domosdoshme të kryhen dhe të kryhen sa më shpejt nga shteti, në mënyrë që shteti të luajë rolin që i takon si arbitër, ndërsa tregu dhe biznesi të heci paralelisht me një lloj konkurrence që në fund të fundit do të shërbejë interesave të konsumatorit dhe klientit. Ne nuk kemi shumë informacion si popull ç'është e vërteta, megjithatë, shkurtimisht, pse një person duhet sigurohet? Shiko, se e lanë si pas dore këtë. Ne kemi ardhë, ne vijim nga një sistem totalitar. Dhe ky sistem totalitar mjerisht po trashëgohet. Sepse po trashëgohet në mend, nuk them që po trashëgohet në administrimin e shtetit, por në mendësi është totalisht i trashëgueshëm. Sepse në sistemin totalitar ishte që shteti kujdeset për sistemin shtetësor. Shteti kujdeset për pensione, shteti kujdeset për shtëpinë, shteti kujdeset për shkollën, shteti kujdeset për gjithçka. Pra, ishte ky sistem totalitar i cili thoshte që kujdeset për gjithçka, por që në fakt nuk kujdeset për asgjë. Tani kjo mendësi është trashëguar dhe sot linja e shoqërive të sigurimit ka 500 ose 1000 vjet në gjithë botën. Në Shqipëri këto lindën pas 91-shit. Dhe shoqëritë e parë e sigurimit ishte shoqëri shtetërore. U liberalizua, krijuan shoqëri private. Njerëzit shteti përsëri në rast fatkeqësie të djegjes së një shtëpie, ikën kryetari i bashkisë dhe thotë të paguaj unë. Në rast se përmbytet një lagje ose përmbyten produktet bujqësore, kryeministri shkon dhe thotë të paguajmë ne. Në rast se sëmuret dikush dhe ka nevojë për të mjekuar, shteti thotë marr unë të çoj, por në fakt nuk të çon atje ku duhet shkosh. Në spital privat apo jashtë shteti apo diku tjetër. Atëherë
duke qenë kjo mendësi dhe kjo përpjekje shtetërore që nuk është tek ajo pjesa që i shtetit thotë që po, unë kam krijuar industrinë e sigurimeve. Industria e sigurimeve ka një mision. Sigurimin nga rreziqet që mund të ndodhin çdo qytetari në shtëpi, në rrugë, në jetë, në punë, në spital, kudo. Pra kjo industri e ka detyrimin e saj që të bëjë në mbulimin e të gjitha llojeve të humjeve aksidentale të çfarëdo lloj gjëje që ndodh në një territor, duke filluar nga sëmundjet deri tek tërmeti, deri tek katastrofat. Atëherë kjo ka bërë që njerëzit të thonë pse paguaj unë ose pse duhet paguaj sepse shteti do më bëj. Dhe në fakt shteti nuk ka mundësi që ta bëj sepse taksat grumullohen për një qëllim tjetër, nuk grumullohen për të paguar dëmet. Dëmet paguhen kur shteti thotë që përgjegjësitë janë individuale. Dhe shteti duhet luftojë që këtë përgjegjësi, të gjitha përgjegjësitë që sot i ka përpiqet të ketë të vetë, ti transferoj dhe ti kaloj tek individi. Do të thotë që individi duhet kujdeset për shëndetin e tij. Pra duhet shkojë të bëj sigurimin e shëndetit. Por këtu ka një gjë që është shumë e rëndësishme. Shteti ato sigurime të detyrueshme që paguën e ndan në dy pjesë. Një pjesë që shkon për kontributin e përgjithshëm dhe një pjesë që shkon për kontributin individual. E njëjta gjë edhe për pensionet. Një pjesë shkon për kontributin e përgjithshëm, ai 27% dhe një pjesë shkon për kontributin individual. Dhe njerëzit do kenë dy pensione, njerëzit do kenë dy sigurime shëndetësore, do kenë një kujdes shumë më të madh sepse duke pas një marrin pensionin sepse njerëzit ndoshta e kuptojnë më mirë. Duke pas një pension shtetëror 150.000 lekë apo 200.000 lekë vjetra dhe duke marrë një pension privat 300, 400 apo 500.000, natyrisht që ai do ketë një jetë në pension shumë më të mirë. Por njerëzit nuk e bëjnë, ca nuk e dinë, ca nuk e bëjnë, ca nuk duan ta bëjnë. Dhe kjo ka krijuar atë që reforma në pension ka ngel e përgjysmuar apo e mangët, sepse nuk është bërë. Reforma në pension do të thotë fusësh kolonën e tretë, që kontributi për sigurimin shoqërore do ndahet në dy pjesë, një pjesë te privatet, një pjesë te shteti. Dhe njerëzit do të jenë pra periudhën e pleqërisë do ta kenë garantuar. Kjo është gjëra anë. Ana tjetër është që njerëzit nuk e kuptojnë se sa rëndësishëm është sigurimi as i shtëpisë, as sigurimi shtetësor, as sigurimi i kulturave bujqësore, as sigurimi i blegtorisë, sepse sigurimet ofrojnë mbulim për çdo gjë që ekziston mbi sipërfaqen e tokës. Mjafton që ta kërkosh. Atëherë, në qoftë se kjo mendësi e vjetër transferohet në një mbulim tek të gjithë dhe jo vetëm sigurimin e makinës që e kërkon polici, por që ti të bësh sigurim shëndetësor, të bësh sigurim jete, sepse nuk mund të mendohet që dikush të mos ketë një lloj sigurimi jete. Sot vdesin afërsisht janë rreth 1000 aksidente vetëm automobilistike. Nga këto rreth 300 janë të vdekur. Pra, me dhjetra fëmijë nga lënë jetim, pa përkrahje dhe pa mbështetje. Atëherë, a duhet të ketë një sigurim jetë? Natyrisht duhet të ketë. Atëherë, gjithë këto zjarre që ndodhin, a duhet të jetë e mbuluar në sigurim? Gjithë këto apartamente që ka Shqipëria që janë të pasiguruara, gjithë këto bombë gazi që shpërthejnë nëpër shtëpi që janë të pasiguruara. Përse duhet të jetë kjo? Inspektoriatet përgjegjëse nuk duhen ta lejojnë që shpërndahen bombëla të pasiguruara për përgjegjësi dhe dëme që u shkaktuan të tjerëve. Pra, është një gamë gjëra e cila duhet ndërtuar dhe duhet kuptuar sepse njerëzit edhe nuk e dinë, edhe nuk e duan, por edhe neglizhojnë. Çmimet e sigurimeve janë fare të lira. Nëse ti udhëton jashtë shteti, kushton vetëm 3 euro dhe qytetarët nuk e marrin. Një sigurim e apartamenti kushton vetëm 50.000 lekë vjetra në vit dhe qytetarët nuk e marrin. Një sigurim i produkteve bujqësore apo blegtorale në një zonë, në një fermë, kushton vlera shumë të ulta. Pra, totali i sigurimeve që është dhe çmimeve që kanë janë shumë të ulta, por është mendësia që thash më përpara që dikush tjetër duhet kujdeset dhe ky tjetri është shteti. Atëherë shteti duhet ta transferojë përgjegjësinë dhe rrezikun e tij tek qytetari dhe tek kompanitë e sigurimeve që ai tjetë që qytetari tjetë përgjegjës për ta kryer, kompania e sigurimeve tjetë ajo që duhet ta paguajë dëmin më njëherë. Dhe arsyeja që Sigali ka mbi 30% të tregut është vetëm kjo marrëdhënie midis ti dhe klientëve sepse ai ka paguar në kohë dhe shpejt dëmet e krijuara.
Kjo do të jetë mendësi e gjithë qytetarëve, kjo do të jetë mendësi e çdo njeriu për të funksionuar dhe të mbijetuar në shoqërinë që ndërtojmë, sepse shoqëria që ndërtojmë është shoqëri ekonomisë tregut. Duke qenë shoqëri ekonomisë tregut, secili në sektorin e tij, secili në punën e tij, duhet të ecë përpara dhe atë që ka krijuar ta siguroj. Sepse vetëm në këtë formë ti mbron atë që ke bërë. Në të kundërt, rreziku është gjithmonë potencial. Flet më aq pasion për biznesin sa mua më vjen shumë kishte të shkëpos. Megjithatë, pyetjen e fundit do ta bëj të shkëputur nga biznesi. Si është një ditë e zakonshme e miut dhe flasim pak edhe për familjen, sepse është mbështetja vetë kryesore në rrugën tënde të vështirë. Ata që merren me biznes, në fakt e kanë pak më të shkëputur jetën nga familja. Pavarësisht se në parë duken sikur kështu. Nuk janë familjar të krye. Pra, nuk janë familjar të krye, unë kam dy kalamaj. Natyrisht mundësia që vazhdon, i kam shkolluar të dy jashtë dhe i kam sjellë në Shqipëri. A, shkollimin dhe i ke sjellë sërish? Po, i kam sjellë në Shqipëri, ata të dy punojnë në Shqipëri, nuk punojnë me mua, punojnë në institucionet të tjera në Shqipëri. Dëshira ime është që ata të jetojnë këtu, më zhdasht jo pak për të amush me anë që të kërë, sepse të dy kishin punë shumë të mira jashtë, por kam menduar gjithmonë që për këtë do, më e mirë është punoj dhe të jetoj këtu. Unë njoh plot prindër, njoh plot njerëz që fëmijët i kanë jashtë, edhe më vjen keq që kur flas që njerëzit lumturohen se fëmijët i kanë jashtë. Në fakt, kjo është një fatkeqësi. Të lumturohesh me fatkeqësi nuk shkon. Megjithatë, ndoshta situata të rrethana në Shqipëri janë tilla që njerëzit po kërkojnë për ditë një lloj qetësie dhe këtë qetësie më mirë se këtu nuk mund ta gjej asgjë kund, por ne gjithë bashkë duhet luftojmë së bashku me politikën natyrisht që ta bëjmë këtë vend sa më të mirë dhe sa më të jetueshëm, sepse Shqipërisë nuk i mungon asgjë. Shqipëria ka të gjitha potencialet dhe resurset që nuk i ka asnjë vend tjetër. Por fatkeqësisht është kjo lloj klime e tillë e cila nuk e ka bërë të mundur që njerëzit ta ndjejnë veten të qetë, të sigur dhe të punoj se cili dhe shtetit luaj rolin e arbitrit si që takon të luaj dhe të mbroj qëtësin. Puna ime për diqëm është natyrisht është dalë në punë herët, dalë që më tete gjysë, sepse në rrasë se punojësit e mi që kam këtu që janë rrëdhë 2-300, nuk më shofin në punë, natyrisht që kjo është klima shqiptare. Pra, duhet të jetë drejtu se duhet të jetë gjithmonë në punë. Nëse nuk është në punë, edhe punojësit, edhe miqë tu devijojnë, edhe njerëzit tu devijojnë nga puna. Kështu që je i detyruar pra që kohë sa nuk janë të përcaktuar qartë detyrat e punojësve, nuk janë edhe përgjegjësit e tyre, du t'jesh bashkë me ta dhe du t'hesesh bashkë me ta. Kështu që e lë punën në orën 9 darkës në përgjegjësi, 8:30, 9:30, dhe angazhimet janë nga më të ndryshmet, me 10 takime çdo ditë. 10 takime nga më të ndryshme, takime biznesi, takime pune, takime edhe sociale që këto na hanë më shumë kohë, sepse njerëz të cilët kërkojnë ndihmë nga arti, nga kultura, nga sporti, unë jam i angazhuar edhe në aktivitete tjera të cilat më kërkojnë praninë, qoftë në sport, basketbol, qoftë në veprimtari të tjera politike ose si përbërje, kështu që kërkesa është e madhe dhe nuk është e lehtë të jesh i pranishëm të gjitha këto. Megjithatë, ja kam dalë dhe mendoj që me një lloj programimi të kujdesshëm, me një lloj pune të kujdesshme, arrin që ti bësh. Nuk i bë dot gjitha mirë, natyrisht, por me idenë mundohesh që ti bësh dhe me idenë për t'i bërë më mirë, për t'angazhuar dhe për deleguar punët tek stafi. Unë do thoja që çelësi i gjithë këtyre është stafi i afërt, sepse ata janë që të ndjekin hap pas hapi, ndjekin punët dhe natyrisht që të krijojnë besim për ta drejtuar më mirë për gjithë. Biznesi kërkon ide të përditshme. Sot idet janë të jashtëzakonshme, fuqia e ideve është e jashtëzakonshme, fuqia e zbatimit nuk mund të jetë e njëjtë me atë të krijimit të ideve. Kështu që duke i bashkuar
krijimin, me gjetjen e ideve, me zbatimin, bën të mundur që të realizosh atë që do. Faleminderit shumë. Ishe me zotin Avni Punari edhe aftësia edhe vullneti bëjnë atë që mund të bëhet shumë më i mirë për të qenë një lider i suksesshëm.